Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Falenderimet dhe lafdrimet jam për Allah në fëshqiplot, në nërsa për shëndetit ton, për Muhammedin, familjen shokët dhe të gjithë pasuës të ti derin në amshim. Dëdashë dhe të respektuar dhe dhe motra, pa që dhe mshira e Allahut qofshin me ju kudo që jeni. jenim. Prej mshires, Allahut të vare ke o ala me robrit e ti, është se ju kalen mundësi të shumëta, që ata të përfitojnë për tyre për të shlyrë mkatët në njërën anë, dhe për të shumë fishuar të mirat në anën tjetër. Por jetë ja që ne, pavarësisht kësaj, jemi gafil, jemi të shkujdesur, jemi neglijent, i shpërfilim këto mundësi dhe nuk përfitojmë prej tyre. Ky mos përfitim na klasifikon në një kategori të veçan të njerëzve, të cilët janë për të dhimësorë cilët në fakt janë edhe të trajtuar në një prej thënjeve të Muhamedit alayhi salatu vesselam e cila një herësh është edhe temë e kësaj këshille të cilën do ta prezantojmë sot. Ndryshe nga herët tjera. Një ditë transmeton e Buhurere radiallahu anhu sa pejgamberi alayhi salatu vesselam pun gjiste shkallët e mimberit në së cilën për shkallëve thoshte, amin, amin, amin. Thanë sahabet, ma kun të tasë o uhadha, oj dërguar e Allah, ne nuk të kemi parë, të kesh vepruar kështu edhe më parë. Ku që ndrën sekreti? Pse the amin, nga se nuk, nuk kemi parë që ke vepruar kështu? Për jam berë, a.s. thamë, Ma erdi Gjibrili dhe më than, A ragime enfo abdin, a dreke walidejhi, a u ahade lem ju dhkhil hul gjenne. I përbuzurëm, është a rob, a njeri, i cili i ka arritur gjallë, të dy përindrit, ose njërin për tyre dhe nuk e ka fituar gjennetin kështu që thash amin. Pastaj tha Gjibrili, Aragime en fu abdin, dekhale alejhi Ramadan, lem ju farle, i përbuzur, i nënçmuar, i pavlerësuar, është a i robë që e ka arritur e Ramazanin dhe nuk janë falur gjunat, kështu që thash amin. Dhe E treta, tha Gjibridi, a raghime an fumriin dhukir të ndëhu, falem ju salli alej. I poshtruar, i përbuzur, i nënshmuar, i pavler, është ta njeri që ti përmendësh në prezencë të ti dhe nuk të dërgon salavat. Kështu që thash amin. Pra, i kemi tre kategori të njerëzve, të cilët para vetës kanë tre mundësi të ndryshme me të cilat e, mund të përfitojnë gjennetin, mund të përfitojnë mëshirën Allah të barëke vë të alën, por ja që i nën vlerësojnë këto mundësi. I anë ashkalojnë dhe përpasojnë konsiderohen të këtil pra njerëz që si kur e kam privuar vetën e tyre e, me vedije për e këtyre të mirave. E para që do dë doja të përmend, para se të filloj me shpjegimet e këtyre tre kategorive të njerëzve, ka të bëj me shprejhjen ragime enfo abdin ose mrejn i poshtruar, i pavlerësuar, i përbuzur, i nënqmuar, është a i cili nuk e ka bërë këtë e atëm. Djetarët mësiman kanë thënë se kjo shprejhje mund të ketë kuptimin e lutjes, pra si kur po lutët në këta adith që një njeri që nuk ka mundësi, një njeri që i ka para vetës këto mundësi dhe nuk i shfridzën, uh, mos qofti bekuar, pra mund për të saj, ose ka për qëllim thjesht informimin. Pra një njeri, për jam bere Aris për në thotë, që ka uh, para vetë këtë mundësi dhe nuk e shfridzën, ai njeriu është i i përbuzur. Pra është thjesht një lloj informimi që pra pak të dashur vëllazër fshihet nxitja uh, për të shfrytzuar këto vepra. Pra, ë uh, sikur na thuhet se uh, nuk ia vlen që ti humbasësh këto mundësi. Nuk ia vlen ti lëshosh këto shanse. ë uh, përfito prej tyre dhe mos i sikur ai që nuk uh, nuk përfiton prej tyre. Pra mos ndiç shembullin e një dështaku, shembullin e një humbsi, shembullin e një përbuzuri, por ndiç shembullin e një njeriu që përfiton prej të mirave dhe nxiton për të zbatuar ato. Përse pikrisht janë përmendur ose janë nënvizuar, janë janë veçuar këto tre vepra respektimi për prindrit, agjerimi Ramazanit dhe salavati për Muhammedin alaihi salatu was Janë vequar për shkak të rëndësisë që kanë. Për te lidhës që kemi biologike me, me prindrit, për ne besimtarët, prindi paracet si që ka ardhë ma djedhe në, në, në hadithem, paracet derën e mesme të xhenetit. Pra, nëpërmjet respektimit të prindit, ne në fakt uh, mund ta fitojmë një derë në xhenet. Mund ta fitojmë një hyrje në xhenet. Mund ta fitojmë një portë nëpërmjet të cilës hyjmë në në xhenet. Dhe respektimi për prindrit e ka këtë rëndësi. Pra, ne i duam i respektojmë, nuk u a këthejmë fjallën, nga se në përmjet tyre, ne synojm hyrjen në xhenet. Tek prindrit ne e shohim xhenetin dhe këtu çndron arsyeja pse në Kur'anin fan madh respektimi për prindrit ka ardh pale, paralel me respektimin për Allahun xhallahu ala. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Adhurojeni Allahun dhe mos i përshkruani shok. Wa bil walidaini ihsana dhe ndaj prinderve jeni të mirselshëm. Pra, ka ardhur paralel adhurimi për Allahun ala me respektimin për prindrit. Ka ardhur po kështu edhe një prej teksteve tjera, e një shkurli u alivali dhej, më falendero mua dhe falenderoj prindrit tu. Pra, falenderimi që është prej veprave të zemrës, është ardhë paralel si për Allahun ala, ashtu edhe edhe për prindrit. Dhe e, në Kur'anin famadh, Allahu xhelle wala na ka të se njerëzit më të dalluar të tij, njerëzit më të veçuar të tij, pejgamberët kanë qenë ata që kanë qenë të mirësjellshëm me, me prindrit e tyre. Për shembull, uh, Isa alayhi salam, uh, Yahya alayhi salam, të cilët edhe tekstualisht janë cituar në Kur'an, që i respektojnë për ndërrit e tyre, për shambull, Isai Sam ka thonë, o berrem bivalit e ti, Allah më ka bërë, mua që t'jim i kujdeshëm, i sjelshëm, i edukuar me me nënën time, Jahjaja, Ari Isai Sam ka thonë, o berrem bivalit e ti, Allah përshkruan, thot, Jahjaja, ka qenë i mirësjelshëm, i edukuar me për e ti, pra, lëshimi i kësaj mundësie, ë shpërthillja e kësaj vepre konsiderohet me të drejtë humbje, nga se është port në përmjet të cilës ne hyjmë në xhennet. E dyta ka të bëjë me agjerimin. Agjerimi është një prej atyre mundësive të rralla, në përmjet të cilave ne arrin që ta shlujem të kaluarën tonë gabimet, gjunat, mëkatet që i kemi bërë në përmjet agjerimit, ne arrim që shryen, të shryem për jambere Alehi Sëtë ka thonë, ku shë agjeron Ramazanin me besim dhe logarin në shpërblimin e Zotit, i falen gjunat e më pashme. Gjithë natë, si që në kam po kështu për jambere Alehi nga lista e banorëve të zjarët, largohën e emrat sektuar, largohën besimtarët e devatëshëmë, Andaj në çdo natë nëpërmjet veprave të mira, nëpërmjet agjërimit, ne mund të ta fshijmë emrin ton nga lista e banorëve të ziarrit. Kemi natën e Kadrit, e cila e, ka vlerën e 1000 muajve. Pra kemi këto mundësi që nëse i përkthejmë në vepra, atëherë fitojmë shumë. Nga këto pejgamberi Alayhis salam ka dhënë një porosi. Ka thënë agjëro, nga se nuk ka vepër të nëgjashme me agjerimin. Agjera, sepse nuk ka vepër të nëgjashme me agjerimin. Mosërshua agjerimin, nga sërshimi ti, me të drejtë konsiderohet humbje e madhem, konsiderohet humbje e shansit të jetës, konsiderohet humbje e mundësisë natës së kadrit, në të cilën mund të fitosh shpërblimin e adhurimit prej një mi muajve të tërë. Dhe e treta ka të bëj me salavatin për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Siç kanë përmendur disa dietar duke referuar edhe këtij hadithi, ekzistojnë vende, ekzistojnë momente që është obligim kur të përmendet emri pejgamberit alayhi salatu wassalam të thuhet alayhi salatu wassalam. Pasi dhe mshira Allah të qofshin mbi Mirë po, salavatin ka dhe një rëndësi tjetër. Në përmjetë salavatëve, ne e fitojmë dashurinë Allahu Gjellewala. E fitojmë mshiren e ti. është transmituar se Allahu Gjellewala për atë që dërgon një salavat, Allahu dërgon dhjetë. Pra, e dërgon një salavat për Muhammedin a.s. në këmbim nga Allahu Gjellewala, i ke 10 salavate. Pra, 10 herë mëshirosh nga Allahu xhallahu ala, pastaj siç ka ardhur në në detaje, ë uh, ngriten gradat, shlyhen mëkatet e kështu e kështu me radhë. Mir po për te i kësaj dashur vëllazër, salavatet janë një formë me të cilën ne arrim çështjet që kanë të bëjnë edhe me fen ton, edhe me dynjan ton ti përmbushim dikush prej sahabeve e ka pyetur pejgamberin Ali Sattu selam se sa ti kushtoi kohë gjatë lutjes salavateve për të. Pejgamberi sami më ka përshkruar kaç e kaç dhe në fund ka thënë oj i dërguari i Allahut. Ata kushtoj tër kohën e lutjes ta kthejnë në salavat për ty. Pejgamberi sa më ka thënë i dhen tukfa hamak u a ju tharo dhembuk. Në qovë se ti veprën kësisaj, që është jetë të mundojnë problemet, brengat e kësaj bote, do të zidhen, u a ju tharo dhembuk, ja dhe mkatit se ne ke bërë, do të falet. Pra, në primit salavateve, ne regulojmë edhe që është jetë materiale, edhe që është jetë shpirtërare, edhe që është jetë e dunjas, edhe që është jetë e fes. Andaj të dashur lëzër dhe motran. Ju and they can be prendre gjall ose ndonjërin prej tyre. Merr një shkas nga kjo këshillë e pejgamberit alayhis salatu wasalam dhe respektojini prindrit. Ju që nuk keni agjëruar deri më tani. Merr një shkas nga kjo këshillë e pejgamberit alayhis salatu wasalam dhe agjëroni. Ju që nuk jeni kujdesur shumë kur është përmendur emri pejgamberit alayhis salatu wasalam. Merr një shkas dhe nishani respekti sa herë që përmendet emri Muhammedit Aleyhisselatu Selam, dërgani salavat për të. Nga se dërgimi salavateve konsiderot edhe formë se se ne e kompenzojmë deri diku të mirën që Muhammed A.S. e ka bërë për ne. Në hadith që ndronë, në qofë se dikosh, ju bën një të mirë dhe ju nuk keni mundësi që t'ja këtheni, lutëni për të. Kush prej nesh, mund t'ja kthej të mirat Muhamedit alayhi salatu wasalam. Askush dhe përderisa është kështu, atëherë gjuha jon duhet edhe kur nuk përmendet emri i ti, tij, dërgojm salavat për ta. Pra salavatin ta kemi edhe si formë të lutjes. Allahun e los që të na bëj të dëgjuarshëm për prindrit tanë, të na bëj të sjellshëm me ta, na bëj për atyre që agjerojnë Ramazanin, ashtu si që Allah o dëshiran, dhe na bëj për e ndjekzve të sinqer të profetit të ti Muhammedit alehi salatu wa salam, dhe erin takimin të në të radhës, Allah me lësë që juve dhe neve, Allah o të në ketë në mbrojtin e ti, Assalamu salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.